Përshëndetje telesikues të nderuar nga qyteti Bukur i Kumanovës, apo më konkretisht nga liçeni Bukur i Lykovës, po hala më konkretisht nga restorant Panorama, ku me njëherë unë do të bëj falimderimin e madh i cili takon restorant Panorama, të cilët na bën konak, na pranu neve që të vim këtu dhe të bëjmë një emision të bukur. E di që ju duket çudi, jeni mësut na shihni në studio, po ne do të bëjmë ndryshim të emisionit për shkak se u nxe koha, na hypi zhegi, vapa nuk rrihet në studio, nuk pihen kafet më të byfes, po dilet jashtë rrihet në kësi mrekulli, në kësi vende siç jemi këtu te Panorama. Do të bëjmë ndryshim të emisionit si shtash, jo vetëm në Kumanov, po bashk Big Mama me ekipin e vetë, me televizionin 21, do të udhëtojmë në përgjith qytetet e bukura të Macedonisë. Do të njoftojmë kulturën e bukur të Macedonisë, artistat, muzikën, fushën e sportit, fushën e artit, në gjitha. Në të gjitha sfera, unë mos e zgjas shumë, do të falimderoj këto djemosh të bukur të cilët më shoqëruan, e hapa me një këngë, zoti shtëpisë kështu, po kemi shumë këngëtar të cilët do të na argëtojnë me muzikë të bukur. Edhe emisionin tonë po ja bëjmë një ndryshim për verës. Nuk kemi më një kafe me mamën, po jemi mama sparti. Do të mundohemi që t'ju sjellim më shumë harre në shtëpiat e juaja, më shumë muzikë, më shumë disponim. Edhe ndoshta edhe mund të lahen në liçen, po nuk i dihet se si e kemi disponimin deri më vonë. Atëherë shkojmë me një jingle dhe rikthehemi sërish me mysafirin që e kemi të parin për sot. Teleshikues të nderuar, emisionin ton po startojmë me një personazh i cili ka rëndësi shumë të madhe dhe kontribut për qytetin e Kumanovës. Ai është zoti Nexhat Aqifi, përndryshe pronari i televizionit TV Festa. Mirë se erdhën në emisionin ton zotri Nexhat. Bigi, mirë se gjithjetë dhe ndjej kënaqësi. Vetëm mirë se erdhëm ne në qytetin tuaj. Pikërisht ashtu, desha të them mirë se vini ju në qytetin e Kumanovës, në komunën e Lykovës, respektivisht në një ambient mjaft atraktiv. Një pejzazh të bukur në liqenin e Lykovës tek restorani i njohur Panorama. Është pra ky, siç e shikni edhe vetë, një qendër e vërtet atraktive turistike. Ju si më duket e vizitoni shumë shpesh këtë vend, po, se ju kemi taku edhe një herë këtu. Po, absolutisht jo një herë, po sa herë që të vini do të më takoni këtu. Natyrisht kur të kryen punët para ditën në Kumanov, pas dite këtu zakonisht në Lykov, kur mban mot i mirë, me familje, me shoqëri, dalim edhe peshq në peshkim, dalim edhe zim zgarën, bëjmë zgarë. Zgarë bëni, nuk doni të shpenzoni, të harxhoni lekë, të veni të leni lekë. Po më shumë preferoni peshkoni vetë edhe të bëni zgarën vetë poshtë, a? Harxhojmë edhe këtu. A harxhoni edhe këtu? Mirë. Do e mos, sepse mbenia që ofrohet këtu në restoranin Panorama tash nuk dua të bëjmë reklam. Po vërtet është e cilësisë të lartë, sidomos picat. Unë i kam ende këtu picat të bukura bëjmë. Picë ngrënësie. Po. Jo, këtu i bën picat e mira. Flasim pak për televizionin tuaj, gati 20 vite ekzistencë. Po, më 21 mars kremtuam 2 dekada, po 20 vjetorin e televizionit Festa. Të rritësh një fëmijë është goxha një kohë e gjatë, por të ngritësh, të zhvillosh dhe të ndërtosh një institucion, po të më pyesësh a ka qenë vështirë, parbes. Shumë vështirë. E dim. Shumë një punë e rëndë, e mundëshme. Mirë po kur punohet me kreativitet, kur punohet me shpirt, me zemër, atëherë gjithçka ja del me sukses, por nuk mungojnë pra edhe sukseset. Emisioni jonë kushtohet pikrisht Kumanovës. Se jeni të kënaqur ju nga Kumanova, nga teleshikuesit Kumanova? Shifni, gjithë kujtë vendlindja ti i duket e bukur. Edhe Kumanova është Kumanov, i ka dhe specifikat e veta, i ka veçorit e veta. Si shikus, tash kemi mjaft shikus, tash nuk shiket të vëfesta vetëm në Kumanov. A të pysë pikrish, a ndjeket vetëm në Kumanov? Dhe Lykov. Dhe në Lykov, apo... Jo. Tash dua të tregoj se duke i falemderu pikërisht kompanisë mediatike 21 përmes paqetës më të fortë shqiptare digitale Smart World TV, TV Festa shikohet në tërë botën. Pra prap një falemderim i veçantë i shkon kompanisë 21. Faleminderit për marketingin e televizionit tonë. Jo, nuk është marketing, jo është një realitet. Faleminderit. Pa tjetër. Po më thuni Kumanovën e kishit ndryshuar me në një qytet tjetër? Nuk e di me të tovën është. Sa mikë fritës edhe sa
diplomat jeni. Jo, sepse kam shumë miq në Tetov. Po. Koleg shumë edhe shpesh këmbejmë vizita, po natyrisht ne kemi qendër Tetov këtu në Maqedoni. Po. Shi, pak është ashtu se unë me Tetov, është vetë vërtet. Tetov është metropol, ka pak më shumë. Po. Ama prap pak Kumanovën mundemi. Po jemi zinxhir, jemi lidh një me një. Po mos jenë Kumanova, nuk është Tetova, po mos jenë Tetova. Po mos jenë Halka, të zinxhiri nuk bëhet. Po. Për ndryshe mickojat na mytën këtu. Jemi afër orë të mbrëmjes janë edhe duhet kemi kujdes. Edhe e kemi afër liçenin, unë veç kom u krujt këtu, a ka mundësi me vapru mu njëja si që e mytin mizat këtu? Edhe ti mbys mizat edhe... Tash edhe pak do të dukesh si karatiste, po, duke i... Ja, ja, ja njësa të krujmë, po, unë ma binat, po, po t'y pinko këti miza si të... Unë kam përvoj këtu, mos ke gali, të nuk vinë, të nuk vinë, po. Tha që e keni si hobi peshkimi. Ju relaxon peshkimi? Futbolin peshkimi, po si jo. Peshkimi është hobi më i mirë që mund të... Qëtë sa nervët? Sidomos kur miresh me gazetari. Pa. Tërë ditën jenë në stres, në pritshmëri. A do të arrish të krysh intervjistën, lajmet, a do të vinë gazetarë nga terrenë me ko. Dhe kur i kryin gjitha dhe del buzë liçenit, atë është një... Knaci jashtë zakonisht e malë. Po nuk mu duket pak si peshkatari fort. Jo. Se erdha pa bënë një kontrol, po, se sa peshk kishit të zënë, asë një. A, ba ishte sa kishë ardhë. Sa kishë ardhë. Jo, jo, tre orë kishë ardhë, jo, kishë gjytë grepin aty. S'kishte as 30 minuta. S'kishte as 30 minuta. Po, deri më vonë... Po, zakonisht duhet pritet se peshku dhe peshku, atër buzë në këhë mramja fillon. Të uritët, edhe atër ju në pasë kushtimit. Kam edhe një pytje, kështë. Po. Sa zhvillu Kumanova? Se, ju e dini, pa kiri... Kuptohet... Dhe keni 20 vite në... Televizion, po... Po pikërisht situatët e fundit, gati dy dekadët, kanë qenë të parcelur a vazhdimisht me probleme, me vështërsi. Vitet e 99 kishim këtu të menaxhojmë me fluksin, me Golgotën e Kosovarëve, vlezërve tanë nga Kosova. Në Kumanov kemi patur shumë të vendosur, të gjitha dyert e shqiptarët Kumanovës ishin të hapura për vlezërit tanë nga Kosova, edhe unë në shpillë në televizion kisha, me që nuk mund të hinin të gjithë si zinë të shtëpia, edhe në televizion disa zyru shëndruan në dhomat jetës për vëzrit tonë nga Kosova. Një moment du të kujtoj këto bigi, nuk e mbaj mend se cila datë ka qenë, por ishte kriza në Blacë. Dhe më paraqiten nga miftinia e Kumanovës, drejt për drejt sekretari i miftinisë, Molla Enveri, dhe më thotë në gjatë du të hymë në emision, sepse vëzrit tonë në Blacë kanë vetë pabukë. E? Dhe të bajma një apel, edhe besomni, atëherë emocionet më kanë munduar shumë, edhe unë, edhe Hoxha, edhe mua dhe Hoxhës në kanë dhjedhur lotët, derisa e jitnim apelin, por beso, mërënda 2-3 orëve, nënat dhe motrat kumanovare kanë përgatitur 20.000 kg buk, të cilat janë dërgu me njëherë në Blacë. Atë moment nuk e harë dhe kur. Pas ta e erdhe i luftën në Maqedoni, pikërish në Likov. Në ndumë se u rahatum pak, mas 15 vjetë, 14 vjetë, sa po mës 14 vjetë, pikërish në afërsitë, drejt për drejt televizja e të festa, në lagjën e trimave, edhe aty që nga sekonda, nga minutët e para, rritën të horim gjirimet e para, helikopterat, tankset, lojloj armatimi. Po patë dëm ju? Dëm jo. Ja, se kishim ashtu balë për balë, po vija i rore shumë afer, po arritëm që inqëzimet me njëherë të adërgojmë të gjitha televizioneve më prestigjose në botë, si në Amerikë, në Evropë. Dhe atëherë 21-shin Maqedoninë nuk funksionon të ende, vetëm në Kosovë, dhe gëzojmë që edhe televizionit 21 isha dhe misafir në lajmët. Shpresojmë që ma Kumanova mës të ketë lotë, mës të qarë. Edhe për kundër gjitha këtyre gjarëve, unë mendoj se prapë Kumanova po e merë, po e rimerë vetën. Mirë po duhet
e pranuar se megjithatë ka patur ndikim në zhvillimin ekonomisë të gjitha këto rrethana që i përmenda. Mirë, po jemi të fortë. Haprojmë prapë. Shpresojmë që më thash si thash më herët mos ket lot, po ket vetëm gëzime e shpresojmë që zhvillohet sa më shumë e të ketë më shumë sefa, parti, qefe. A për sefa mos ke gale. Këtu i kemi krejt këngëtarët janë në Kumanov. Krejt? Po, po, po. Ne undum disa t'i mbledhim sot ato që ishin në nderun. Në realitet, ne erdhëm këtu në konak të atyre, në respektun, erdhëm këtu. Shpresoj se teleshikus dhe të knaqen. Do shtë s'keni ma mund gjithë të keni këtu, se është edhe sezone dartë. Po, është fillimi. E dikush në koncern Zvicër e kujë, ishte po, po, po. Pa ato që i kemi të mrekullueshëm, shpresoj se do t'ju kënaqin me reportarin që kanë zgjedhur pikërisht për këtë ditë të nxehtë verore. Unë do t'ju kisha faleminderuar shumë për shkak se kemi dhe mysafir tjerë, nuk na premton shumë kohë. Ju faleminderit shumë që ishit pjesë e misionit ton dhe nëse kishit dashur diçka për shtupër në fund. Jo, edhe unë ju kisha falenderuar që na keni nderuar me vizitën tuaj, gjithë ekipi i televizionit 21 në Maqedoni, por do t'i kisha përmend edhe kolegat në televizionin 21 në Kosovë nga zemra. Faleminderit. Teleshikues të nderuar, ndërsa ne shkojmë me një pikë muzikore, thashë që do të kemi shumë muzikë dhe rikthehemi sërish këtu me mysafirin e radhës.